Përshëndetje të dashur miq, mirë se ju gjej. Jemi bashkë si çdo ditë në orën 11 për të nisur programin Si në Familje. Dhe sot, siç e shihni, kam këtu një ushtrim me mbretëresha të deteve tona, kryesisht të Mezdheut dhe detit Adriatik, e kam fjalën për midhjet. Mund t'i gjejmë të kultivuara apo edhe të egra, janë në të dy rastet shumë të mira dhe me plot vlera ushqyese. Ja ku jemi të dyja me Mozën, mirë se erdhe. Mirë se të gjitha. Atëherë Moza, me midhjet, çfarë do të bëjmë sot? Me midhjet. Me midhjet do bëjmë midhje sote me hudra, me krem qumshi. Ose unë me midhjet kam shumë ardhënie në mirë. Nuk e di. Jo, ti nuk e hap apo për te asaj, nuk për te asaj do bëj. Se ti edhe nga jugu tani. Po shpinë në Tiranë. Për detit. Po mirë. Do bëj midhje me vezë, të skuqura me vezë dhe do bëj ca linguine me midhje. Bukur. Në të gjitha rastet, midhjet janë shumë të mira dhe mbi të gjitha janë shumë të ushqyeshme, kanë shumë pak përmbajtje kalorike, kështu që mund t'i konsumojnë edhe ata që e kanë merak atë numërimin e kalorive dhe janë me dieta të ndryshme. Kështu që përpara se të nisim, le të bëjmë falënderimet e përditshme për tre mbështetësit kryesorë të këtij programi. E nisim me rrjetin e supermarketeve Spar, ku gjeni produkte të freskëta dhe të sigurta për gjithë familjen dhe për fat të mirë e gjeni këtë zinxhir supermarketesh të shpërndar në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit Spar, faleminderit kompanisë Teuta, është një ndihmës shumë e madhe për ne edhe për të realizuar recetat e Mozës të shishme edhe të bukura madje. Faleminderit edhe kompanisë Krik Krak me të gjitha frutat e thata, frutat e thara dhe erëzat e shumëllojshme që disponon dhe tregton dhe që mbledh nga gjithë bota për t'i servirur në tregjet tona. Jemi gati për të nisur. Fillojmë. Dhe do të fillojmë nga atë soteja. Po, nga këto midhjet me vezë, këto që janë të shëruara. Okay. Ka një procedurë të caktuar që ne duhet ta dimë Moza se si bëhet. Atëre, ti do mësillesh ato midhjet e paqëruara, një nga ato tasa. Apo këto, këto. Ato, ato, ato. Dhe unë do i zi rreth 10 minuta në këtë tenxhere me vogël. Me ujë, me pak ujë dhe me pak verë, shumë pak ujë kam në fund. Verë të bardhë? Do jetë pak verë të bardhë. Dhe do i zi derisa këto ta hapen. Janë midhje të kultivuar. Jo, më falë, duhet jenë midhje të... Mua e, më njënë si të egra, sëpse pashtë sop zesh këmbi... Në midhje. Po, guaska të njitura. Po, se dhe të kultivuarat janë dhe më të mëdhaja. Po. Tani, unë dhe vëtë të me shumë në avull janë. Këto shumë pak ujë kanë vënë poshtë. Po. Tem që na mjaftojnë aqë. Po, po. Dhe i shtoj dhe pak verë aty. Dhe do i lëtë na zien. Dhe i sa këto të zien, ne pregatisim këto midhjet që do i bëjmë me vezë edhe me mjell. Pa. Do mja përshat tasë në vogër të lutem? Pa. Kështë vezë. Edhe më jep dhe një pjatë nga ato të mdhaja. Për servirë apo për të mbështetur? Për midhjet. Okej. Okay. Ma jep se ja do të them unë që do bëjmë atë pjatën. Tu e kam ngarkuar në qikë vëndin. Ma e, me kalo mua këto që së të duen për njëherë. Uj, makaronave për në zien, por ne nuk për i hedhim që tani. Ska që presim pak. Atere, unë si fillim dhe i së përkas pak midhjet me... Meri, apë, e pra. Dhe i së përkas pak midhjet në... Miel? Miel. U do t'i gjenjë nga një. A, një nga një? Që të nëngjisim pasaj do bëj një si brumun me këtë vezë, okay. Që do të mundimo shtivites. Me këtë vezë, që ti do e rrash. Këto nga që kanë qënë, se kuptohet, tani nuk është sezoni midjeve, nga që kanë qënë në ngrirje dhe janë bërë pak, janë bashkuar me njëra tjetër. Që unë përndaj për ndaj këshu. Atere, të të jetë pak verun të kjo. Shishi. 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 Pa të...
Nëzhet pak vaj. Na e përma të brumin. Urdhëro. Pas kanë fillu natë. Atëra me që se tashme që këto që e kanë qikë shu si shumë elegante si midje. Mm-hmm. Merë afer. Dhe merë afer tiganit. Na të lutem këtë. Në karo në pejdejmë në fundë. Ndovë dhe pak vajtë skuqet, mm-hmm. dhe digjet. Nga Greqia kemi këtë recet? Unë bëjmë, ne kemi përshurë në Nartona. Dëmë thënë, ne dikur, po, variantin e midhjeve bënim vetëm të skuqura. Mm-hmm. Pas taj, kur shkonim në ndi nga Saranda, pa? Ne bënim soten tigan me udra, me spec djekë, që fëse ke ngrën, me gjithë... Si, jo, pa jo pa. Është pjatanca e verës. Pa. Mesoria e verës. Mesoria e verës. E bëjnë ande nga jugu të gjitha këto restorantet e bregut. Nuk e di në fakt cili është sezoni më i përshtatshëm për të konsumuar midhjet. Se ndonjëherë edhe në verë thonë nuk është sezoni. Pastaj shkon në vende të tjera dhe gjën që është sezon. Pastaj tani kultivohen edhe meqense kultivohen ato kanë gjithkohës kanë sezon pa. Krip nuk i hodhëm në aty. Doja e për fund, po. Okay. Dhe edhe në pjatë. Në makarona pastaj janë gjithmonë të shishme. Po, makarona do i bëjmë të gjitha të qetëkujta e guackën. Po. Në ka dhe si një petull midje. Si që thoshe ndikur gjyshet, të tëra brënda i ka. Ka, brënda i ka. Kim cilë një pjatë për servirje dhe onda i ka le direkt në pjatë. Pa, këto. Të tëra brënda i ka. Kujtoj që t'i edhim kripën. Pa. Dhe ti do bërë dhe ti një punë tjetër. Ha, më thuaj, më thuaj. Nuk e kam urgjente, po do më duhet për recetën tjetër, atë limonin. Pa. Do i grisë cipër. Pa. Ta kam sjellat renden. Mhm. Dhe të makarona dhe atë tjetërën që do bëjmë... Okej. Okay. Po i edhe këto. Të duhet nga kjo imta fare? Apo? Si duash ti, nuk ka problem. Pese që e do këtu. I bide këto që bëra gati eta. Unë kështu nuk i kam provuar ndë njerë, më dha. Me dhe? Po. Ha. Me petull. Mi vjetë, po unë, dhe më thënë, të kisha një mi vjetë kultivuar të madhe, bëhet dhe këshu me buk, dhe më thënë mbushe, mbje në kur, ato i ke provuar, dhe sa jo? Gratin, si gratin, tonë. Pa. Nuk desha të ja emra këtu, pa, më pa. Të nga të roja. Emra francez. Shumë të mirë a duken, Moza. Mm-hmm. Ok. E kemi dhe limonin. E kemi dhe limonin. Të gjithë, pas shumë mirë. Limonin dhe është rrëth. Pak dhe e këtu, dhe pak mm-hmm. të më duhet të lëmë për recetën tjetër. Atër e këto nuk për i komplikoj, për i lëkshu të thjeshta. Perfekt. Me kryp. Nuk për edhe së majdanos rrëqo, në di unë që kujdes të lutem, kujdes. Lësha, nuk të duhet më tigani, ja? Jo, a jo, të përdor një tjetër. Shumë ta kryp, se nuk duhet jetë shumë. Mm-hmm.
Dhe shumë pak lëng limoni. Ma e pat limonin që... Ah, edhe një thike dua unë nga ty. Urdhëro. Edhe... Tani, o mund t'ja shtrydhe, o mund t'ja lë limonin ana shumë. Me e pat tjetërin limonin tjetër, edhe shtrydhe pas taj vetë, e shtrydhe ai që do i konsumoj. Pa, edhe unë jam me këtë teori. Se jo të gjithë në base e duan limonin. Dhe që unë e shërbe me këtë limonin këtu. Ja, receta e parë thjesht fare, shumë e shpejt, me midje, të skuqura. Po, marrim një tigan tjetër, dhe këto midjet këtu janë hapur, qofse shef ti shef, ishin të mbyllura na u hapën? Po, aty e kuptojmë që janë gati, ëh? Dhe janë, ja, janë të mbushura plot. Shive, këtu jo gjeja atë ti, gjinin. Qa njërë është ajo? Kjo është e verdhë. Atër është qunë. Qunë është kë? Një midje qunë. Në gjej një gocë tani, bajnë që ka të... Ja, gjej gocë. Mos e lëviz mojnë së në mojnë. Qa njërë është goca? Goca është portokalli. Kjo duket, është e qarë që është e verdhë. Kene portokalli aty, apo janë darë burat veç, gratë veç? Më duket se i kanë lënë vetëm gratë për të pjekur, për të sije. Gratë i kishim ke kjo partia e parë. Burat janë të ajo të nxerja. Bukur. Mirë. Mirë. Ato u zije, ndërko, mirë dhe një letër se ditë shumë se duroj do të atë... E, s'ke faj. S'kam faj, unë... Ato për i lë aty të... të rinë pa hapen mirë me ata avullin e vetë, atëre për këtë recetën tjetër, unë duat të qepën. Pa. Do të mi kalosh mua ato limonat, mos të të pengojnë aty? Të përdor, okay, të përdor. Të qepën, për e të gjithë se që ka shumë e madhe, një pjesë. Baj, këtë të lukën. Do më japë është një 2-3 thelpi njudër. Mhm. Tani po bëjmë... Do bëjmë ato midhjet që do i bëj unë me të... Si sote, pa. Po me hudër edhe me gjallë. Po, është të bërë. Dhe shtoj dhe pak krem qumshi. Pse dhe me qep bëjt ajo më za? Po, e do pak.
dhe si përdjeks. Unë në fakt do doja ndërto t'hidhja pak ujë nga kjoj midjeve. Ja një sekund të bëj një kështu si saltro. Aq. Jep shia. Jep shia. Dhe edhe majdanozi, no? Edhe ajo.
Tu tani kam. Wow. Tu kam pritur pak. Faleminderit. Shafranin e kam pritur në ver, mirë që e kemi aty. Okay. Ma pas ke ngrohur pak, Moza. Pak krip, po se kisha aty. Ne kisha afër sobës. Pak piper. Dhe spec të kuq. Djeks. Të shtek të shafrani. Ja, dhe këtë variantin me shafran nuk e kisha parë. Shikon që mësojmë gjithmonë gjëra të reja dhe atëherë kur mendojmë që dim gjithçka. Po. Dhe do edhe midhjet. Le të marrim edhe këtu një valë të le. Dhe çfarë themi për midhjet që nuk na janë hapur, Moza? Midhjet që nuk na janë hapur, në fakt këtu janë hapur të tëra, nuk konsumohen, i heqim. Nuk duhet të sforcojmë, ëh. Jo, nuk e hapim për të konsumuar. Nuk janë bërgati ato, janë si duket dhe pa, intoksikimi nga frutat e detit ose nga produktet e detit në përgjithësi mund të jetë vërtet i rrezikshëm. Ja. Kjo është e uj midhjeve, po unë nuk pa përdor më. Ja. Mund të përdorësh për makaronat në qofë se unë zdo i kisha zirë më për para. Por aty ka goxha dhe lëngë dhe... Pak. Po mirë, atëre. Ja, një sekund, një minutë të rinë. Se pak e kishim, të 8 minuta e kishim e pash. Po, pra po. Po edhe pak koha që do t'i duhet kalojnë në tigan, të njihen me midhjet. Të, po, të njihen. Të të që bëhen këtu, pas ka midhje këtu. Unë midhjet me thënë drejtën, tani që odha shafranin, i kaloha i këtëve gjitha gra. Ashtu, u bëm portokalli. Një operacion fare i lehtë dhe as pak i kushtueshëm për midhjet. Për njerëzit është diçka më e vështirë. Po, ato për ato që duan të bëhen. Që të bëhen. Atëre, Vlerin, ja ti. Ka vërdisim gjitha bashkë. Do një pjatë. Ka duan një pjatë. Mua në fakt... Që përqenë në tiganë. Jo, mendova ti vinim të kjo bluja. I vej, bluja, po. Ta përmë kështu si pjatë e restorante. Këtu miq vjen një aromë që t'ju them. Dhe më pëlqen Moze që shafrani ka ngjyrosur jo vetëm midhjet burra, por edhe makaronat gra. Dhe më që i kemi gati.
të lumshin duart. Tre pjata. Oh, ja. A, të lutem, se kam marakon atyre. O, to, kape. Jo, thjesht nuk duaj që të shkojnë dëm. Ja, e shika. Oke, okay, mirë, pojmë bajmë tu. Tre receta me midhjet me produktin e ditës së sotme. Mund t'i gatuani ato të skuqura me vezë edhe miell, mund t'i bëni sote me krem qumshti dhe erza, qep, hudra e të tjerë dhe sigurisht në makarona pastaj është ideale midhja po edhe çdo produkt tjetër i detit, po meqense jemi tek midhja. Lumshin duart Moza. Faleminderit. Menjëherë sa të shkëputemi bashk, do të kalojmë në ekran edhe një herë të gjithë për bërësit për recetat e sugjeruara nga Moza sot. Ne do të shkojmë në një tjetër material që sjell të tjera informacione për midhjen dhe sigurisht do të për kultivimin e perlave të ujrave të ëmbla. Disa lloje të midhjeve detare, duke përfshirë midhjen blu dhe midhjen me buzë të gjelbërta të Zelandës së Re, kultivohen gjithashtu si burim ushqimi. Në disa zona të botës, fermerët e midhjeve mbledhin faret e midhjeve detare që ndodhen në mënyrë natyrale për t'u transferuar në zona më të përshtatshme të rritjes. Megjithatë, shumica e fermerëve të midhjeve të Amerikës së Veriut mbështeten në faret e prodhuara nga kërpudha. Kultivuesit zakonisht blejnë faren pasi do jetë ngurtësuar rreth 1 mm në masë, ose pasi do jetë ushqyer në sipërme për 3 deri në 6 javë shtesë dhe është 2 deri në 3 mm. Fara më pas kultivohet në mënyrë tipike në një mjedis fidanishteje, ku transferohet në një material me një sipërfaqe të përshtatshme për zhvendosje të mëvonshme në zonën e rritjes. Pas rreth 3 muaj qëndrimi në qerdhe, fara e midhjes ngjitet me çorap dhe varet në linjat e gjata ose gomonet për të rritur. Brenda pak ditësh, midhjet migrojnë në pjesën e jashtme të çorapit për qasje më të mirë me burimet ushqimore në kolonën e ujit. Midhjet rriten shpejt dhe zakonisht janë gati për korrje në më pak se 2 vjet. Ndryshe nga bivalvet e tjera të kultivuara, midhjet përdorin fije bisi, mjekër, për të ngjitur në çdo substancë të fortë, gjë që i bën ato të përshtatshme për një sër metodash kultivimi. Ekziston një sër teknikash për rritjen e midhjeve. E para është kultura bushot, teknika e rritjes ndër tidale, ose teknika bushot. Pilingët, të njohur në frëngjirë si bushot, mbillen në det. Litarët, mbi të cilët rriten midhjet, janë të lidhura në një spirale në shtylla. Disa rrjeta parandalojnë që midhjet të bien. Kjo metod ka nevojë për një zonë të zgjeruar të baticës. Kultura në fund. Kultura nga fundi bazohet në parimin e transferimit të fares së midhjes nga zona ku ato janë vendosur natyrshëm në zona ku mund të vendosen në densitet më të ulur për të rritur ritmet e rritjes, për të lehtësuar korrjen dhe për të kontrolluar grabitçarin. Kultura e trapeve. Kultura e trapeve është një metodë e përdorur zakonisht në të gjithë botën. Linja e çorapeve me rrjet litari mbillet me midhje të reja dhe varen vertikalisht nga një trap. Gjatësia specifike e çorapeve varet nga thellësia dhe disponueshmëria e ushqimit. Kultura me litar. Midhjet kultivohen gjërësisht në Zelandën e Re, ku metoda më e zakonshme është ngjitja e midhjeve në litar, të cilat janë të varura nga një kockë litari e mbështetur nga noda të mëdha plastike. Lloji më zakonshëm i kultivuar në Zelandën e Re është midhja me buzë të gjelbërta të Zelandës së Re. Kultura longline është zhvillimi më i fundit për kulturën e midhjeve dhe shpesh përdoret si një alternativë ndaj kulturës së gomonës në zonat që janë më të ekspozuara ndaj energjisë së valve të larta. Një vije gjatë pezullohet nga një seri notash të vogla të ankoruara dhe litarët ose çorapet e midhjeve më pas varen vertikalisht nga vija. Përafërsisht në 12 deri në 15 muaj, midhjet arrin masinë e tregtueshme 40 mm dhe janë gati për korrje. Metodat e veljes varen nga zona e rritjes dhe metodat e rritjes që përdoren. Tharka përdoret aktualisht për kulturën në fund. Midhjet e rritura në shtylla druri mund të korren me dorë ose me një sistem hidraulik. Për kulturën e trapeve dhe linjeve të gjata, një platformë zakonisht ulet në linjen e midhjeve, të cilat më pas pritet nga sistemi dhe nxirren në sipërfaqe dhe hidhen në kontenjer në anija të pranë. Pas korjes, midhjet zakonisht vendosen në rezervuaret e ujit të detit për të hequr ato nga papastërtitë përpara se të tregtohen.